shkruan Altin Ketro. Për kryetarin Liri Dashës Ilir Meta, kryeministri Edi Rama është një armik i Liris, në gjurmët e binjakut të vet politik Berishës, edhe Meta vion të përdor termin armik si një metodë e re në gjuhën e politikës shqiptare për të krijuar ndasi ekstreme midis kryeministrit Rama, ata që qoftë edhe me të drejtën e tyre, nuk e duan atë për kryeministër. Por në realitet, Ilir Meta nuk e ka në ligjera të drejtë termin armik për Edi Ramën në raport me Lirin, si nocioni mungesës së lirisë së fjalës dhe të veprimit. Faktikisht ai e ka në raport me emrin e partisë së re që ai ka riemërtuar, pra armik i partisë së lirisë. Se po t'ishte për liri fjale e veprimi, njerëzit i kanë pasur me pash këto 9 vite të qeverisjes së tij. Për të kuptuar hipokrizinë e fjalorit Metist për Lirin dhe të qenit armik i saj, mjafton që të kthehemi paksa në kohë në janarin e vitit 2011, ku Meta ishte zëvendës i Berishës në qeveri dhe ku nën përgjegjësinë të dyve ndodhi një ngjarje shumë e rëndë që cenonte drejt për drejt Lirin dhe ligjshmërinë, për cilat bëhet merak sot Ilir Meta. Më 21 janar 2011 u zhvillua një demonstratë nga opozita socialiste, shkaku ishte qeveritari Ilir Meta që u kap me bllok në dorë nga kamera e ministrit të tij. Të ndjerit Dritan Prifti. Më 21 janar u vran 4 demonstrues tepërfaqësor, por shkaku nuk ishte Ilir Meta. Arsyeja e vërtet ishte sepse kryeministri i kohës Ali Berisha donte t'i jepte një mesazh të qartë opozitës që të mos guxonte më t'i vinte poshtë ndërtesës së kryeministrisë, përndryshe e priste veç plumbi. Dhe çfarë bëri miku i Liris, ligjshmërisë e rinis Ilir Meta, vetëm që nuk pati ndonjë tronditje të fortë nga ajo ngjarje, e denj për ta prishur koalicionin me Berishën, e çuarjen e vendit në zgjedhje të parakoshme si një akt moral po edhe politik. Por vijoi më tej koalicionin edhe pas 3 muajsh, pështeti me votat e partisë së tij ministrin e brendshëm të 21 janarit për të rrëmbyer bashkërisht drejtimin e Bashkisë së Tiranës. Këto janë ngjarje dramatike që e sprovojnë drejt për drejt një politikan, sepse në kohë politikisht të qeta, të gjithë janë të zotë për të bërë demagogji si ëngjë të demokracisë, por le të vim në aktualitetin e sotëm, ku Ilir Meta po edhe Sali Berisha kërkojnë ikjen pa kthim të kryeministrit Rama. Pra, ata kërkojnë thjesht ikjen e Ramës si kryeministër, por jo të PS-s nga pushteti, sepse ikja e Ramës nuk do të thotë që Partia Socialiste nuk qeveris më vendin, pare thjesht. Po iku Rama, do mblidhet grupi parlamentar socialist dhe do zgjedh një kryeministër tjetër. Megjithatë, më bën çudi se pse dyshja Berisha Meta nuk e duan përballjen elektorale me Ramën, por me dikë tjetër. Kjo në gjuhën politike tregon panikun e tyre nga personaliteti i Ramës. Fitoret që ata ndorojnë duhet u shijojnë kur të mundi në zgjedhje Edi Ramën dhe jo ndonjë personazh tjetër nga mazhoranca. Edhe në vitin 2013, kënaqësia politike e Edi Ramës ishte të mposhte në zgjedhje Sali Berishën e jo ndonjë personazh grotesk të tin, sepse këto lloj fitoresh ngulitën në histori. Gjatë viteve 2005-2013, Sali Berisha ishte një kryeministër i fortë që kishte kontroll absolut mbi gjithçka të shtetit, përfshirë drejtësinë në të dyja drejtimet, akuzën dhe gjyqësorin, e megjithatë u mund sepse e lideri i opozitës Edi Rama nuk u tregua qurrash për të bërë dëvobëktin politik. Bile arriti deri aty sa që nuk dënjoi të dërgoj përfaqësues në KQZ, sepse i mjaftonte vota e popullit për të mundur çdo vendimarrje militante të KQZ-s asaj kohe. Natyrisht, për i koalicion paraelektoral me Ilir Metën, një parti që zotronte një pjesë të elektoratit të majt, duke kapur dhirë dhe shumë kritika të drejta ndaj tij për një qëllim madhor. Rrëzimin e së keqes Sali Berisha dhe partisë së tij nga pushteti. A është sot Edi Rama një e keqe për partinë e Metës e të Berishës? Sigurisht që po. Që nga momenti që ata e cilësojnë Ramën jo si kundërshtar, por si armik, kjo çështje nuk do shumë analizë. Atë që bëri Rama me Metën në vitin 2013, ku lidhën koalicion për të rrëzuar Berishën, tashmë do kemi rast ta shohim aleancën Berisha-Meta për të rrëzuar Ramën. Do kemi kurështje ta shohim se si do ngjizet kjo aleancë dhe sa sukses do të ketë, por edhe nëse në mënyrë hipotetike do të ketë sukses. Historia do ua njohë meritën nëse mundin drejt për drejt Edi Ramën. E jo ndonjë figurë tjetër në vend të tij. Kësaj, ata nuk duhet kërkojnë më largimin e kryeministrit Rama, por qëndrimin e tij në detyrë për ta mundur në zgjedhje. Nëse vijojnë të fokusohen veç tek emri i tij, na tregojnë direkt dhe indirekt se Edi Ramën e kanë pengesë të pakapërcueshme për të arritur synimet e tyre të mbrapshta. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.